Kombëtarja Boksit U-16 është grumbulluar në qytetin e Pukës, ku po zhvillon pregaditjet për kampionatin Europian që do të zhvillohet në Bosnjë nga data 19 qershor deri me 2 korrik. Shqipëria do të përfaqësohet me 4 boksier, ku 3 nga këto janë pjesë e ekipit Tërbuni Boks. Sportistët garues sipas peshave përkatëse janë 3 boksierët: Kristian Jubani, nën kampioni Europës konkurues në peshën 48 kg, Enea Brahaj, pesha 50 kg, dhe Jurgen Lazri, peshës 63 kg, ndërkohë që boksieri 4 i përket ekipit të Tiranës, që është Ridvan Gashi në peshën 66 kg. Kena fazën përgatitore, jemi përshtatur mjaft mirë me terrenin, se këtu është i terrenin i shkëlqyer për stërvitje. Sportistat janë përshtatur mjaft mirë me këtë terren. Iku me 3 sportista prej ekipit Tërbuni, që marrin pjesë në Europian, me Jurgen Lazrin, një herë është dhe i pesti në Europë, me Kristian Jubanin, që është nën kampion Europet, dhe me Enea Brahin, që është tira po që i merë pjesë në Europian. U synimet janë të maja për këtë kampionat Europian, dhe shpresoj shumë, dhe kam besim plot që na do të thena me vend parë.